Kemi parë dhoma të tjera zemërimi në ambjente të mbyllura private, por kjo e fundit është vendosur në një zonë qendrore të Vienës. Është me xhama kështu që çdo kush mund të shohë se ç'po ndodh aty brenda dhe nga ora 16 e pasdites deri në orën 20, kushdo që dëshiron mund të kalojë në këtë ambient 5 minuta duke shfryrë zemërimin ose stresin me shkatërimin e objekteve që gjen përpara, pjata, monitor kompjuterësh, rafte e të tjerë. Personit i jepet një veshje posaçme për ta mbrojtur nga ciflat dhe një shkop bejsbolli për të goditur objektet e vendosura aty me këtë qëllim. Kjo duhet bërë në çdo ditë pune, vetëm se përpara drekës. Është kaq e thjesht. Vjen këtu, regjistrohesh, gjërat ja ku i ke. Thjesht merr dhe shkatëron çdo gjë që të del përpara, e sikur çlirohesh. Kjo dhomë zemërimi supozohet të imitojë personalitetin apo personazhet e ndryshëm të pjesës merovingian, të cilët janë të padurueshëm. Kjo pjesë teatrale, bazuar në romanin e Emito von Doderer, do të vihet në skenë duke nisur nga 11 shtatori, dhe ideja e parë e dhomës ishte që kur të mbërrinë në sallë, spektatorët të jenë totalisht të relaksuar.